Mirëmbrëma gjithëve të nderuar teleshikues, ky është edicioni informativ i orës 20:30, ju njoh fillimisht me titujt kryesor të tij. Pas një takimi që pati me liderit e Bashkimit Evropian në Granada të Spanjës, kreu i qeverisë u pyet në lidhje me qëndrimin e tij për sanksione ndaj Serbisë. Rama u shpreh se ai nuk do të ndryshojë bindje për këtë aspekt, po ashtu theksoi se Shqipëria nuk është për të mbajtur ISO për çdo gjë që thuhet në Prishtinë. Dy ish bashkëpunëtorë që po luftojnë se kush ka shumicën e deputetëve demokrat akuzuan ashpër njëri tjetrin në seancën e sotme plenare. Basha tha se Bardhi është pjesë e aleancës së okullave, teksa i kujtoi fjalët babai Xhenit për Berishën. Bardhi akuzon se ka përfituar dykate tek Lion Residence. Gjykata e posaçme ka dënuar me 5 vjet e 8 muaj burgish ministrin e mjedisit Lefter Koka për çështjen e inceneratorit Elbasanit. Ai u dënua me 8 vjet e 6 muaj burg, por dënimi u ul me 1/3 për shkak të gjykimit të shkurtuar. E përsa i përket ish deputetit Partisë Socialiste Alqi Blako, gjykata e shpalli të pafajshëm. Intelektuali shumanshëm bëri debutimin e tij në vitin 1983 me romanin E kuqe e zezë, e më pas eksperimentoi me narrativën e shkurtër, poezinë, letërsinë.